notte amore, non ho più pensato a te. Ho aperto gli occhi per guardare intorno a me. Intorno a me girava il mondo come sempre. Gira il mondo, gira nello spazio senza fine, con gli amori appena nati, con gli amori già finiti, con la gioia e col dolore della gente come me. Amore, non ho più pensato a te. Ho aperto gli occhi per guardare intorno a me. Intorno a me girava il mondo come sempre. Kisha e shëndetit, kish bën pjesë. Po deshet kjo bëjë dhe unë me timin në sërë në gjerë. Lekjeze katolike d'Italia, ok? Kisha katolike të Italisë, ndryshe kisha e shëndetit, është e shekullit të 13. Është kisha më e rëndësishme për Venecia, stil venetik. Okay? Faleminderit. Il mondo gira nello spazio senza fine, con gli amori appena nati, con gli amori già finiti, con la gioia e col dolore della gente come me.
Monaco, që është e pjaca më e madhe, sheshi më i madh i Venecias, 175 metra i gjatë dhe 80 metra i gjerë, bën ishullin më të madh të Venecias, nga 118 ishull ku është ngritur Venecia. Këtu përballë kemi Palazzo di Palladino me 300 harshe, ku po t'i biesh rreth e rrotull, përbëhet nga 300 harshe. Këtu është kisha San Marco, e cili është dhe simboli i qytetit të Venecias, që të dalë nga në përbalë të shokët dhe Luanës për Floriri. Kurse përbalë, ku ke që fillon ajo ora me shenjën e horoskopit, janë të përbalë me blu, dhe gjithë rreth e rrotull në formë uje, është Palazzo Ducale i Venecias. E mi
rispondo non potessi.